Kreu social-demokrat Venko Filipçe shprehur i bindur se pushteti po përgatitet për zgjedhjet e parakohshme, ndaj sipas tij po shpejton me ndryshimet ligjore. Ai kërkoi sërish që të hiqet dorë nga shfuqizimi i qeverisë teknike, duke theksuar se ky model u vendos për zgjedhjet e vitit 2016 dhe më pas, me kërkesë të vëmëros u përdor edhe në ciklin zgjedhor të vitit 2020. Sipas Filipçes, LSDM-ja do të tërhiqet nga grupi i punës për kodin zgjedhor nëse hiqet qeveria teknike. Вакви автократски манири не се дозволени и нема да прифатиме. Да потсетам. Ky stil autokratik i qeverisjes që po shohim sot është i njëjtë me periudhën e Nikola Gruevskit. Nëse ligji për qeverinë në këtë formë kalon në komision, grupi ynë parlamentar do të tërhiqet nga grupi punues për kodin zgjedhor. Qeveria e Përgjinës në formën aktuale është garantuesi vetëm për zgjedhjet e lira dhe demokratike. Nëse ligji nuk tërhiqet, ne tërhiqemi nga puna për kodin zgjedhor. Ndjeku vendi me 67 vota për, 13 kundër dhe asnjë të përmbajtur, miratoi nevojën për miratimin me procedurë të shkurtuar të ndryshimeve në ligjin për qeverinë, duke kaluar kështu fazën e parë të procedurës parlamentare. Me këtë ligj propozohet që qeveria teknike të hiqet përpas zgjedhjeve të ardhshme. LSDM dhe BDI mbetet kundër kësaj zgjidhje, duke vlerësuar se kushtet për shfuqizimin e qeverisë së Përgjinës ende nuk janë pjekur. Ky model i qeverisë teknike buron nga marrëveshja e Përgjinës e qershorit të vitit 2015, e arritur për tekalimin e krizës politike në vend. Sipas marrëveshjes, 100 ditë para zgjedhjeve formohet një qeveri teknike me kryeministër teknik, ku opozita merr drejtimin e Ministrisë së Brendshme dhe të Punës dhe Politikës Sociale, si dhe zëvendës ministra në disa resore kyçe.